Aleanca për teatrin kombetar ka dërzuar sot pranë gjykatës kushtetuese një kërkes për të kërkuar informacion lidhur me një takim të zhvilluar nga kreju delegacionit e Europian, Luigi Soreka, në këtë gjykat me datën 16 16.6. Disa minuta si pas tyre për parasit të zhvilloi se ansa lidhur me e teatrit, takimi cili nuk është pas në media si pas kësa aleance. Kemi depozituar një kërkes për informacion pasi mbështetës, antar aleancës të aleancës së teatrit, të cilët punojnë tek bizneset për balë godinës gjukatës kushtetuse, kanë konstatuar që në ditën e seancës të teatrit komtar, ambasadori Soreka ka bërë një takim me kretarën e gjukatës, takimin cili nuk është bërë publik, dhe në takimit, 5 minuta për para sa anëzë gjysore, ambasadori Soreka ka dal nga dera e mbrapshme e gjukatës kushtetuse. Takimi është zhvilluar bronda ambjenteve të gjukatës dhe informacioni që ne kemi është se zoti Soreka ka ardhur për të lobuar në favor të kretarit të bashkis. Me njerë ka reaguar dhe delegacioni bëhes në Tiran, i cili këtë deklerante që anë shpifje dhe parlejmron hapa ligjot. Delegacioni i Bashkimit Europian në Shqipëri konfirmon që ambasadori Soreka është takuar me kryetare në gjykatës kushtetuese Zonja Vitore Tusha në mëngjesin e 16. qërëshorit 2021. Takimi ishte pjesë një serie takimesh që ambasadori për po zhvillon gjatë ditëve të fundit me të gjithë kryetarët e institucionëve të drejtsis për të diskutuar mbi bitëgjëndjen e zbatimi të reformës në drejtsi në Shqipëri. Gjatë takimit nuk pati as një diskutim në lidhje me qështjën e hapur në gjukat mbi bitë atri komëtar. Delegacioni Bashkimit e Europian në Shqipëri dhe ambasadori Soreka vazhdojnë të mbështesin fuqimisht dhe në mënyrë sistemike pavarsin e të gjithë institucionëve gjyshësore shqiptare. Delegacioni i Bashkimit Evropian rezervon çdo të drejtë për të ndjekur ligjërisht deklaratat e bazuara në shpifje të bëra sot në media.